100 vite nga ngjarjet e qershorit 1904 të njohura edhe si Revolucioni i Qershorit, Akademia e Shkencave në Tiranë ka mbajtur një konferencë shkencore. Studiuesit morën në shqyrtim tipare të ndryshme të qeverisjes shkurtër të Fanolit, në një Shqipëri që ende përkundej mes Orientit dhe Oksidentit, duke nisur nga vetë termat, nëse ngjarja ishte revolucion. Ju nuk duhet ta vini në dyshim që ai ka qenë një revolucion, dikush mund ta quajë revolucion, dikush mund ta quajë siç e kanë quajtur edhe grushteti, dikush edhe kryengritje. Noli vetë e quan revolucion. Faikonica e quan revolucion. Po të marrë dy emblema, duhet ta dini që amerikanët nuk kanë pasur asnjë iluzion që në fillim që ai ka qenë revolucion. Një revolucion ose një kthesë në histori gjithmonë përcaktohet nga platforma që ka, nga programi që ka, nga objektivat që ka. Në mesin e studiuesve, jeta e Nolit si peshkope politikan mes krishterimit, komunizmit a kominternit, dhe gjithaq që asja e tij tepër demokratike për Shqipërinë e viteve 1920 nuk u la më njan. 70% merret me politikë, merret me diplomaci, merret me kulturën, si historian e tjera, dhe nuk e di, 10 apo 20% është peshkop i kishës ortodokse shqiptare. Është i mrekullueshëm në kuptimin për frymën demokratike, shkurt nuk i pëlqente një Shqipëri otomane. Sigurisht që Noli ishte i majt. Bashkëpunimi me Kominternin është një nga pjesë të historisë tij, por Noli është nga ata që nuk shkonte shumë larg, sepse thelb Noli nuk ishte komunist. Revolucioni i qershorit rrëzoi nga pushteti qeverinë e Zogut, i cili vetëm 6 muaj më pas do ta rrëzonte qeverinë e Nolit duke rimarr pushtetin. Vlerësimet për Nolin përmendin programin e qeverisë shumë avangard për kohën, dhe për shumë studiues, ata 6 muaj mundon të tregonin se gjithsesi koha e bejlerëve kishte perënduar dhe një rendiri duhej të vinte.